Tani dhëmbët mund t'i zbardhni edhe pa shkuar te dentisti, ja receta. Nëse dëshironi që të keni dhëmbë shumë të bardhë, nuk e keni me patjetër të nevojshme që ta kryeni këtë proces tek dentisti. Ka disa mënyra më të thjeshta dhe natyrale të cilat ndikojnë që dhëmbët tuaj të marrin ngjyrë të bardhë. Nëse jeni konsumues i rregullt i frutave, kjo është një veti shumë e mirë, por akoma më e mirë se frutat janë lëkurat e tyre. Nëse i fërkoni dhëmbët me lëkurën e bananeve apo të portokallit rregullisht, do të vëreni efektivitetin e tyre zbardhues. T'i fërkoni me vaj ulliri. Nëse i fërkoni dhëmbët me vaj ulliri para se të hani ushqim, kjo do të ketë efekt në ngjyrën e tyre. Duhet që t'i masazhoni dhëmbët dhe më pas t'i lani me ujë. Sodë buke. Nëse përzini sodë buke me peroksid hidrogjeni dhe t'i lani dhëmbët për çdo ditë, kjo mund të ketë rezultate të mahniqme në dhëmbët tuaj.